Kemi ardhë në Beverly Hills, jo po në fshatin ndërkombëtar, e kemi një super shtëpi të cilën jemi duke ofruar ekskluzivisht vetëm për qira në vlerë 2200 euro. Të gjithë ju që jeni ambasador, drejtor bankash, drejtor institucioneve financiare apo OJQ-ve ndërkombëtare, e keni një shans jetik me jetu në fshatin ndërkombëtar. Rruga është Washington Street, ndërsa shtëpinë të cilën ne po e prezentojmë për qira, është shtëpia me numër 38, i ka 280 metër katror hapësirë banimi, e ndërtuar në parcel prej 5 ari. Për mbrenda ka një organizim fantastik, ashtu që është edhe jashtë. Shkojmë e shohim. Këtu jemi në hyrjen e shtëpisë, në këtë kat përdhes, kjo është që tregova me meskate e organizuar. Në këtë meskatin e parë e kemi kuzhinën me të gjitha elementet e duhura. Këtu është vendi i tryezarisë. Pastaj e kemi qasjen në garazh dhe e kemi një banjo në këtë kat. Poshtë po shkojmë e kemi qëndrimin ditor. E këtu jemi në pjesën e qëndrimit ditor. Qëndrimi ditor e ka orientimin e hapur nga lindja dhe komplet qasjen e ki në oborrin kryesor të kësaj shtëpie. Këtu e kemi edhe pjesën e kaminit të cilin mund ta shfrytëzoni me dru. Ndërsa poshtë tash po shkojmë e kemi edhe hapësirën tjetër për shumë qëllime. Në mes katin e parë e kemi dhomën master bedroom. Kjo dhomë është me garderob dhe është me banjo. Banjo përveç tushit e ka edhe vaskën ku mund ta shfrytëzoni me bashkëshortën tuaj. Po ashtu e kemi edhe balkonin i cili e ka një pamje magjepse nga lagja Prishtina e Re, ku e keni pamjen magjepse drejt Prishtinës së Re. Pemt veç kanë lulu, pamja është spektakulare. Dhomën e çiftit e pam, tash po shkojmë në meskatin e dytë dhe të fundit, ku i kemi edhe dy dhoma tjera të gjumit. Kjo këtu është dhoma e dytë e gjumit dhe e kemi dhomën e tretë të gjumit. Secila dhomë e ka qasjen në balkon, ku sheh nga fshati ndërkombëtar. E në këtë kat e kemi edhe banjën për këto dy dhoma. Ndërsa lart mund të dini edhe në pjesën e nënkulmit ku mund të vendosni bagazhin tuaj. Kjo është pjesa kryesore e oborrit të shtëpisë që sapo prezantuam. Në këtë hapësirë ti mundesh më u knaq me familjen tane. Pamjen e keni të papengune, rrezet e diellit mo veç po vrehen. Vitaminën D çdo ditë gëzune këtu e merr. Kojshit s'po flasëm, i ki prej ambasadave e ren të poshtë, prej ma të mirëve të mundshëm. Shtëpia nga komuniteti i kësaj lagje është zgjedhur si shtëpia me funksionalitetin ma të mirë të mundshëm. Shtëpin ti mundesh me ardhë me e pa çdo ditë kur ti dëshiron. E sa i përket çmimit ne ua cekëm, 2200 euro në muaj ti mund të jetosh si zotni. Mobilet zakonisht kushdo që ka ardhë me jetu në këtë shtëpi i ka pas të vetat. Andaj edhe ti i dashur klient mund t'i marrësh mobilet çfarë ta doj qefi e të vish të jetosh në shtëpinë që sapo prezantuam në këtë super lagjen më ekskluzive qytetit të Prishtinës. Na telefononi!